Ora, jo një ndër, po I pari, dhe në qitë televizion. Sakt. Ta shka taksirat a fatë, për ju nuk e di. Jo, vesh dhe shatë jem... Po për lajka është fatë. Ti është a jem pak ma modest, unë. E dyta, është e vërtet, pa da është me u përsërit, e ditur tashme se si u kryu krya gjykatë, qartë, kryu nga institucionet tona, u kryu për shkak të pretendimeve të Dikë Martit, pretendime që u kryuën nga dëshmit e Beogradit, prokurorëve të gjithë atje, po edhe të shqiptarëve tonë piktu, dhe filloj procesi, u ditë se kush po arrestuan, u para gjyku se po bojnë këtë gjykatë, gjoja për të që u shokët e vetë, po shkun vetë partë, dhe e kryuën për të revanshu pretendimeve të Dikë Martit. Ky është e dami që ju bo Kosovës. Ata që kanë kryu e krimi për përshet për 100 herë, prej hashimit e të poshë, gjithë që a imi konë strukturë. Krime që konsideruan, kur thëmë për krim, konsideruaj vrasje, elemente që penalizuash. Jam për përgjësi dhe me pas fakt të shkoj qëj edhe vetë. Me pas, qëj edhe vetë dëshmi. Sepse jam për të denuar në dëshkuar krimi. Kur s'du të dikush me e marë këto se... Burat e uqekes, po pretendojnë me mbyllë, me mshef krimin. Harrone atë. Por u kryua për t'i revanshu pretendimeve të Dikë Martit. Filloj procesi gjysor. Faza por. Dhe qështja Dikë Martit fare su marë nësi. Fare su fëllë për te. A su akuzun për ato pretendimit e Dikë Martit. Dhe fillun nga sa ishte e 12 deri në 16. Filun disa vepra tjera që jemi shumë dakord, duhet zbardhën gjitha. A me në me ligjët Kosovës? Po, me ligjët Kosovës. Këtu në Kosovë kam ujtë me u denu njërës. Bile, disa që kem qef me u qfrynë hashimin e në kadrinë, në regjepin e, i këshim pa të në qutë lillë, në shim knaqë, kur të shojmë ka të shojmë borgë e ka të pinë. O shdo është këtu me që, ku për qëto veprat që jenë krynë Kosovë, që s'kanë bojnë me krim e lufte. Sepse lufta ka përfundu në qëshorë, që keja është përbonë me 19 shtatorë, definitivisht. A këtu ka vepa, të gjitha këto vepa tash rëndojnë deri në 10 vjet 2000. Nuk ka pasur që kjasë luftë. Pse atëherë po doni me në ingarku këto? Pse po doni me godit vlerën mas umblime këti vendi? Këto e në pytje të mira, po është bërë para se të votohet gjykata. Vim tash në fazën e fundit. Gjykata u votu. Mirë, ja jo, në këto I thash vishë për me kryu e që djenë e kësaj që po thëmë. Tash erdhim të faza e fundit që ndodhe me 30, apo? Po, prill. U morë vendimi dhe u refuzua mundësia për mbrojtjen lirit të akuzuarve. Buku shumë. Dhe pritëm se po reagon dikush, se aprovoj dikush të abek të pun, a u angazhu dikush të thëtë, hej, a mundë dikush me garantu diqka për këta? Ska zonë qëtësi. E atërë morëm një vendim me bo publike këte. Okej. Sepse na nuk jemi shteti I kohës e në verhojës, si administratës komuniste që zgudzo kërkush me folë. Më tuta dhe shka thërë shëhondër. Edhe bon publike se as institucionet tona për trupën mbrojtë se nuk e di, për si kur ta këshin bon I veprim t'il, kësh kryu I zhurëm për ekspertët për mbrojtësit që janë atakt, të akreditur nga Kosova. Nuk e di, për do t'ishtë një zhurëm as ka pas që a këtu që dyshej si edhe ata s'ka ndërmon as një veprim këtë drejtim. Pra, qytetarët e Republikës Kosovës meten në mshiren E Jack Smithit që thotë, unë po I kom kryu këtë dosje, thotë, në Beogradët, bashkëpunim me ministrët mbrojtës, me prokurorë. Unë nuk e kom shqetësimit arveshtë atyre. Por nëse kjo list do tjetë ma madhe, edhe supozojmë që në këtë list mund t'jem edhe une. Do më thonë, shteti jam, për cilin një dit e kom dhonë jetën, s'po brëngas ka pëse Jack Smith me dëshmit Beogradët në dënën e bënd që ka dënë me muatje. Ose që I tha, klinaku, as si kalon që 6 muaj as mi pa familja, as fëmija, as kërkush. Ose I sëllën të formën që shë I sëllën me pa për indin të vdekë. Apo kuptan? Dhe u kryu një heshtje, e këte heshtje vendosëm me thy. Kishim angazhime të hershme, vetanë të kratësis, këte veprimtarie ka njës me mujtë tonë, presion në instancët e veta shtetë në ura tje, edhe ka pas vullnet pozitiv. E kishim një linje komunikimi që bashkimit 35 që akon bot ditur ka ledzu, Po nuk është e për debat shtu me në zera, ta se janë njërës me pedigre shtetënore në shtetin e tyne. Dhe këto duhet mi kuptu, se unë e di që këto studiët tona kanë, këto gazetarë tona kanë atë shkollën me mora emna me I silë, mi bo flamur të mision, me bo lajka. Po nuk janë, nuk o seriositete e punë. O problemi o të cilë gazetarë shkoni dhe me ko komunikane, problemi ju. Po, e të lutem, kanë da e mi artë të këtu. E fort kja. Edhe, e bom të madhe, I kemi që këtu, kishte vullnet pozitiv.
A do një mi u të regu një diska, po më vje kjetë që du të më lëshu në kjetë nivel bisedës. Se këto e nivele teknike të shpionajit, që së është mirë me ojtë. Unë ju dha 7 minuta përgjigjes morat. Po, që është ashtë e një përgjigje. Jëmë ka du më të ndë përgjigje tjera, se për du më të zbarë situatën që u kryu tash. Një herë u luftuat thuët, më kanë thirë në emision në teke, kemë bashkë, që të tonë po. Fa, kratësia demantën, fa, shkushe ka bo demantin, fa, deputetja për laska në kratë. Ajo tha, po, kam thirë shefin e kabinetit dhe zyrtarin për informim. Edhe më kanë thonë, ekziston vullneti, nuk më dhanë konfirmim zyrtar, asë musë më kanë thonë. Asë kërkujtë si jepin për neve, du të më adhonë ati nëse i dypa i për gjukatën. Nuk më kanë thonë, për vullneti ekziston dhe ka thonë, unë si deputete, besoj se kratësia do të angazhut këtë drejtim. Kështu tha dhe kryetari veteranëve, kështu tha është dhe une. Dhe shkoj në Sisak, presidenti edhe në Split. Birni, ta shkit informat, nuk kom pasje me përdur për media këtu, sa është e nivelli teknik të shpionajit, për jom interesu shumë, dhe kom marë komunikimin e presidentit me shkrim dhe me guj në Sisak edhe në Split. Edhe gazetarë të birnit me lidhjet e tyre, që në edhe serbe, ja bën pyetjen kështu. I thëtë, a do të angazhoni edhe ju si presidenti Hungarisë që i ka dhonë strehim politik ati të Maqedonisë? Thotë, jo, nuk mund të bëjë këta. Po thotë, ju keni deklaru se keni vullnet. Thotë, edhe nëse kom thonë kështu, që një president kratë që ka përgjësi, se do presidenta të shteteve të unë është të përratë, unë që gëtojnë. Por nuk mund të bëjë. Kjo është e vërtjeta këti demontit në të cilin janë lëshue pushteti, mediat pa identitet kompromiturat, korruptura, dhe gazetarë të slajdave, dhe kinesë të Facebookut. Dhe kinesë të Facebookut me bo demand qëndrimin e presidentit kroatë. Kurësën për jafëthame dhe sot i kësaj dite, se vullneti egzistën, por jo në deklaratat gazetarëve serba do t'i jepësh strejnë politika, shumë tha që të sikur i ka dhonë presidenti Hungarisë e kryeministit Maqedonë. Kjo është kjo e vërtjeta deqtu. Ta shmatu t'i vazhdojmë që është kini qëfë. Vec me ndërlidhë mësë me paske shkëtime.